Ashpërsimi i kodit rrugor dhe shumë fishimi i gjobës për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të makinës kanë ndërgjegjësuar shoferët. Është ky konstatimi i shefit të qarkullimit rrugor në Tiranë, Erjon Ameti, i cili për Euronews Albania tha se pavarësisht se çdo ditë në kryeqytet ka dhjetra të ndëshkuar, synimi i policisë rrugore është evidentimi i shkeljeve për të parandaluar aksidentet dhe jo për të gjobitur shoferët. Me ndryshimet e kodit rrugor kanë ndërgjegjësim të drejtuesve të mjeteve në lidhje me përdorimin e celularit dhe me ecjen me shpejtësi dhe gjithë ato që unë përmenda në lidhje me parandalimin me normat e sjelljes që sjellin direkt parandalimin e ngjarjeve rrugore. Nuk është në vetvete masa administrative për të evidentuar, është mesazhet që jepen dhe atë çfarë kërkon punojësi i policisë në lidhje me kujdesin dhe parandalimin e ngjarjeve rrugore, por sidomos dhe ata drejtues mjetesh që konstatojnë me përdorimin e celular gjatë drejtimit të mjetit, mesazhi i tyre është i qartë dhe mirëkuptimi i tyre është i qartë edhe kur shërbimi policisë rrugore konstaton një kundërvajtje dhe paralelisht bëhet ndryshkimi. Në vitin 2021, në të gjithë vendin policia rrugore ka ndërmarrë 17834 gjoba për përdorimin e celularit në timon. Kjo shkelje ka rezultuar një nga faktorët kryesor në një pjesë të konsiderueshme të aksidenteve rrugore të regjistruara, ku janë shënuar dhe viktima. Me ndryshimet e aplikuar në kodin rrugor vetëm pak javë më parë, përdorimi i celularit në timon dëshkohet me gjobë nga 5.000 deri në 15.000 lekë